Zjarrin e banesë në fshatin Gështenjas, vetëm pak kilometra larg nga qyteti i Pokradecit. Burime pranë shërbimit zjarrfikës bën me dije se zjarri ka përfshirë shtëpinë e Joni Manellarit, banues në këtë fshat. Ardha në kohë e shërbimit zjarrfikës ka bërë të mundur izolimin e flakëve, duke mos lejuar këtu përfshirje nga zjarri dhe të banesave të tjera për krah kësaj shtëpie. Të njëjtat burime thanë se nga zjarri në këtë banesë ka pasur dëme të konsiderueshme materiale, pa rrezikuar jetën e pjesëtarëve të familjes. Specialistët zjarrfikës nuk kanë bërë zyrtarisht të ditur shkaqet e zjarrit, por paraprakisht u tha se zjarri mund të jetë përhapur nga gjaku i banesës. Në momentin e zjarrit ka pasur në banesë disa pjesëtar të familjes, të cilët janë larguar me shpejtësi nga banesa.